Vrasja e nënës 31-vjeçare të familjes Musta në Ballsh dhe motrës së saj prej bashorti 34-vjeçar në praninë të dy fëmijëve të mitur tronditi ditën e dytë të vitit të ri shoqërinë shqiptare pa dalende nga atmosfera festive. Të gjithë kanë ngelur pa fjalë nga vrasja e nënës së re me thik para syve të fëmijëve, thjesht pse ajo dëshironte të shkonte për vizitë te shtëpia e prindërve për festat e fundvitit. Sociologët pohojnë se ky krim dhe disa të tjerë këtë ditë nuk kanë të bëjnë as pak me festat, por me shkatrimin struktural të shoqërisë shqiptare. Unë mendoj që tipologjia e krimit në shoqërinë shqiptare ka arritur në majat më të larta të papërfituarshme, sepse ne po përballemi me njerëz që nuk janë më në gjendje të administrojnë veten, të përmbajnë veten dhe që procedojnë kryesisht me instinkte kafshërore dhe e kanë me lehtësi marrjen e jetës së tjetrit, të nisur nga një kornizë morale apo nga justifikime të caktuara, të cilat i konsiderojnë si fakte që atyre u japin të drejtë që t'i marrin jetën bashkëshortes. Të dy krimet janë të kryera jo në asë në efektin e alkoolit, asë në efektin e lëndëve psikotrope, po janë kryer me një logjik të hekurt, me një logjik të ftohtë, të përbindshme. Gazmend Musta, 34 vjeç, vrau nusën e vet 31 vjeçare gentiana dhe motrën e saj 18 vjeç, me thikën që gjendej mbi tryez teksa hanin drek dhe duke thirrur se ai ishte drejtuesi i shtëpisë dhe vendimet i merrte ai. Disa ditë më parë, një vajzë e re vetëm 17 vjeç u vra me armëzjarri në periferi të kryeqytetit, besohet se për motive xhelozie. Ndërsa në një familje emigrante shqiptare në Greqi, babai vrau vajzën sepse nuk pranonte lidhjen e saj me një djalë të një kombësie tjetër. Duke qenë në mënyrë numerative këto krimet në shoqërinë shqiptare, ne gati po mësohemi me këtë kulturën e krimit, po adoptohemi me këtë. Dhe e keqja më e madhe është që ka filluar të mos na bëj shumë përshtypje, domethënë i konsiderojmë si ngjarje të ditës, si ngjarje të radhës, presim nesër të ndodhë ndonjë gjë tjetër, pas nesër të ndodhë diçka tjetër. Dhe ky adoptim me të keqen dhe me krimin në shoqërinë tonë i jep impuls dhe i jep spunë të banalizimit të kësaj të keqe si që është krimi në shoqëri. Nuk kam shpresa se krimi do të paksohet, nëse nuk do të vijë në lëvizje të gjitha të faktorë, gjitha të instrumente që kanë peshë të ndikojnë në humanizimin e sjelljeve të njeriut, në regullimin e kornizës morale të familjes, në ndryshimin e koncepteve dhe të mentaliteteve. Profesor Gzim Tushi thot se dhuna në familje është bërë dukuria më e turpshme e shoqërisë shqiptare, nga e cila duhet të turpërohen të gjithë, jo vetëm institucionet që nuk zbatojnë ligjet, por edhe çdo qytetar që gjendet pranë familjeve të dhunshme dhe që nuk ndihmojnë familjarët e dhunuar. Po paguajmë haraçin e shoqërisë së kaluar, po paguajmë haraçin e modelit të vjetër të familjes shqiptare, e cila ngul këmbë dhe kërkon që paradigmat e skaluarës, modelin e skaluarës, kornizën kulturore të skaluarës ta implementojmë me forcë edhe në sjelljen e brezit të ri, edhe në sjelljen e vajzave dhe djemve të kohës sonë, të cilët nuk e pranojnë, nuk janë dakord, kanë një tjetër sjellje, një mënyrë tjetër sjellje, e cila duhet pranohet sepse është rezultat i ndryshimeve të kohës, i modernizimit të jetës, dhe ata nuk janë të detyruar që jetën e tyre ta implementojnë brenda kornizave të ngushta të skaluarës. Vitin e kaluar 13 gradë vajza u vran nga bashortet dhe familjarët e tyre për motive nga më të rëndomtat, edhe ky vit nisi si mos më keq me vrasjen e një nëne të re qysh në ditët e para. Shumica e këtyre ngjarjeve kanë për dëshmitar vetë fëmijët e traumatizuar. Që prej vitit 2010 në Shqipëri kanë humbur jetën nga dhuna 154 gradë vajza, 106 prej tyre janë viktime të dhunës në familje dhe 73 prej tyre janë vrarë nga bashorti. Për Zërin Amerikës, Ilirian Agolli, Tiranë.